Qytetar nderi Skraparit, Pipero harron këshillat e pandemisë. Mjeku I njohur infeksionist Bullum Pipero u shpall qytetar nderi nga bashkia e Skraparit, vendi ku ai lindi dhe u rrit. Pipero u nderua me motivacionin për veprimtaritë të shquara profesionale dhe akademike përgjatë gjithë karrierës së tij në fushën e mjekësisë, veçanërisht ato të sëmundjeve infektive si dhe për kontrollin e çmuar profesional dhe publik në përballimin e situatës së pandemisë së shkaktuar nga COVID-19. Në ceremoninë organizuar para bashkisë së qytetit ishin të pranishëm jo vetëm përfaqësues të pushtetit vendor, por dhe qytetarë të Skraparit, kolegë dhe familjarë të mjekut, që siç duket harruan për pak çaste këshillat e autoriteteve shëndetësore dhe protokollet e pandemisë për distancim social dhe janë parë duke u përqafuar dhe shtrënguar duart mes tyre. Pas marrjes së titullit, Pipero u shpreh se jo vetëm u emocionua, por dhe u befasua për titullin e madh të qytetarit të nderit që mori nga këshilli bashkiak I Skraparit.